Okay, mirë gjen, përshëndetje, edhe kënaqësi që të shoh këtu në këtë panel sepse ka pas shumë pyetje në lidhje me ChatGPT, me inteligjencën artificiale. Mister. Gjithë gjitha, faleminderit që më ftuat, kënaqësi që të jemi së bashku. Mësina e humë ato të hënën, mësina në le kështu në gënjeshtër, apo ndodhin probleme. Uroj që mos të duket sikur ka qenë një njështër, kisha diçka familjare që më duhet të kujdesesha. Dhe faktikisht tani se të flasim jam në Paris dhe e kam rezervuar kohën posaçërisht që mos ta lija këtë gjë pa u bërë. Mos kalon, më thënë, Super, super, po super. për të ke mbajtur fjallën. Yes. E ke bajtë shumë një fjallë, për si është në YouTube edhe normalisht dhe ta shokin njërës. Mirë, Miken, pyetja parë është që si filloi kjo puna e kësaj të programming, inteligjencës artificiale, kjo pasioni jo që ti ke për këtë punë edhe që e ke bërë dhe pasioni biznes. Si filloi? Faktikisht ka filluar rastësisht, por që me njëherë sa po u futa e pash potencialin e madh, edhe investova gjithë kohën time te kjo fushë. Unë kam qenë në fushën e financës, në bankë, kam punuar në Wall Street, në SBA, edhe jam rikthyer në Shqipëri, ku kam filluar disa biznese, dhe kur u futa në biznesin e technology sector, në sektorin teknologjisë, që në 2018 e parë si një mundësi shumë të mirë dhe kam qenë i përfshirë 100% të kohës time në këtë sektor. Më thëmë unë lash gjitha bizneset e tjera që kisha i likuidova dhe e përfshiva vetëm time në këtë sektor. Edhe, ka qenë një Si thua, për mua ka qenë një përvojë shumë interesante dhe glabruese të kohës time, domethënë ma ka thithur komplet kohën time, vëmendjen time. Edhe që në vitin 2018 deri sot ne në kompaninë tonë kemi ndërtuar rreth 25 platforma teknologjike të ndryshme. Të gjithë, në shumica për këtyre janë bërë për tregun amerikan ose botëror. Dhe për arsyetim të dy platformave që kemi, më thënë, për tregun shqiptar. Dhe kjo është paka shumë një përmbledhje e shkurtër e kësaj, më thënë. Okay, good. Pra lindi si pasion që nga banka atje në Wall Street, pastaj se po bëj diçka ndryshe dhe po futem tek pjesa e programimit, apo jo? Ishte nga cmimi një shoku ti fa i kishe kam pasur në shkollë. Ky do më të vinë në Shqipëri, erdi në Shqipëri, edhe ky punonte në fushën e teknologjisë, ky kishe marruar për economics, dhe ishe futur në teknologji, në sektorin e teknologjisë. Edhe erdi këtu edhe së bashku hapëm diçka. Dhe nga i moment, më thënë, e pash si Më temi si një financier, si bankier që shikon mundësit e tregut, e pashtë mundësi dhe i qëndrova dhe e zjerova aktivitetin dhe përfshirjen time. Great, great, great. Mirë, atëherë, për sa i përket temës, ne kemi tre sekretet e ChatGPT-s që nuk parathuhet. Çfarë ka diçka kjo chat GPT-ja që duhet të kemi kujdes, edhe cilat janë këto tre sekretet? Tani, ChatGPT-ja është një mjet si një thikë me dy presa, në dy anë që shënë prejor, që duhet bëjmë kujdes si e përdorim, kur e përdorim, sepse nga një anë mund të presi atë mishi që ne jemi duke përgatitur, por nga anë tjetër mund të pijemi edhe vetë. Në më thënë, nëse duam të nga aspekti i kujdesit, qëfar duhet kemi parasysh në chat GPT-in? Nëse ta zëmë, të supozojmë që je një avokat edhe do të bësh një draft dokument shumë të shpejt, edhe i bëni kërkes chat GPT-s për të hartuar një kontrat midis një punëtën si një punë marsi,
duke vendosur disa kritere specifike. Mhm. ChatGPT-ja ta harton këtë kontratë shumë shpejt, për punë sekondash. Por të marrim një rast që Mirgjeni që nuk është avokat dhe nuk i di ligjet në Shqipëri. Mhm. Nëse unë e bëj këtë gjë, edhe ChatGPT e harton këtë, mirë po nuk ka një njohuri të detajuar të ligjit shqiptar, edhe të rasteve specifike të ligjit shqiptar, edhe unë e implementoj këtë kontratë në biznesin tim. Por kjo kontratë mund të ketë gabime themelore të ligjit, mos respektimin e ligjit, e gjërat e tjera. Dhe kjo kontrat nuk mund jetë e zbatueshme nga ana ligjore. Po, dhe nuk kanë përgjegjësi njerëj për këtë, domethënë, Po. le të thosh atë aboni çat GPT-ja. Po. Kurse nga ana tjetër, Eri, që merr vesh nga ligjet dhe është një avokat, e përdor këtë si një tool për të përshpejtuar shkrimin e kontratës, edhe i bën një editim, korrigjon gjërat që duhen korrigjuar, dhe në vend që të merrte ty 4 orë, të ka marrë ty gjysmore. Pa rrit atë produktivitetin e bërjes gjërave. Bukur, Kjo interesante. Po. është si i thime dypresa, sepse për mua, ta zëm që jam ignoranti i ligjeve, më duket diçka fantastike sepse nuk i njoh ligjet në thellësi, edhe e marr dhe implementoj. Për ty që e njeh ligjet, të duket gjë e dobishme sepse të rrit produktivitetin në punë. Por ti je koshient që janë disa gjëra që duhen edituar. Po pra, nuk ta bën të gjithë punën, por ta bën pjesën hamallikçe, mund t'i themi, edhe ti pasaj e bën edhe më editon. Bukur. A ruajnë të dhënat? Konfidencialiteti të dhënave? Tani, kjo është një gjë, sigurisht, flasim për një tjetër aspekt, që ne mund të lidhim këtë dhe pak me bizneset e personave që shikojmë këtë ose individve që duham të implementojnë AI në bizneset e tyre. Për çdo informacion që ti shkruan në ChatGPT, ti jep një sinjal ChatGPT, si thua që shiko, unë dua këtë, i bën një thirrje. Po që kjo thirrje të vi ty me një përgjigje, do të thotë që kjo kërkesë që ti jep shkon në databazën e ChatGPT-s. Edhe sepse duhet të shkojë kjo si një thirrje, edhe të kthen ty një përgjigje në bazë të asaj njohurie që ata kanë grumulluar në bazë të asaj teme që ti po i jep, po i kërkon diçka. Të supozojmë që unë i kërkoj ChatGPT-s që të më shkruaj mua një poezi për kombëtaren e Shqipërisë, përfitoren që ata kanë korur për të futur në Europian me stilin e Nain Frashërit. Okay? ChatGPT në databazën e tyre ata kanë të gjitha shkrimet poezitë, gjitha shkrimet që ka shkruar Nain Frashëri. Okay. Modeli i tyre ka mësuar sintaksën, ka mësuar mënyrën simetrike se si Naimi ka shkruar, në stilin e tij të shkruarit. Edhe në bazë të kësaj variable që unë i them ChatGPT-s, që më shkruaj për kombëtaren shqiptare, përmend këto emra, se nuk i ka di emrat e çmimeve të kombëtares. Por ta zëm që them, të shkruaj përmend këta emra, ta zëm Eri është Trim, Mirgeni është Theksoqi, Mirgeni është Ishkaft, gjëra të tilla, i vën nga një tekst, nga një të caktuar, secili lojtar. Edhe më thonë, shkon kjo thirrje në databazën e ChatGPT-s, edhe njohuria që ChatGPT-ja ka në lidhje me stilin e Naimit,
Mirë këto variablet që unë, që ne e kemi thënë, edhe e na jep në një përgjigje. Bugur. Tani, imagjino sepse tani kam me qindra mira, me miliona njerëz të cilët bëjnë kërkesa të tilla tek ChatGPT. Por çfarë do të thotë kjo gjë? Kjo do të thotë që ChatGPT po merr informacion se çfarë kërkesa ka. Çfarë kërkojnë njerëzit? Çfarë duan njerëzit? Çfarë duan njerëzit? Edhe në të njëjtën, do të thënë duke marrë këtë gjë, ata dinë se çfarë është në mendjet tona, dinë se çfarë janë nevojat tona, për si puna e Google Search. Okay? Por është pak më e detajuar sepse ti jep më shumë detaje. Dhe çfarë problemi ka këtu nëse ai di gjitha nevojat tona? Jo, s'ka asnjë problem. Çështja është që Ky bëhet më i mirë, bëhet më i shkathët. Në përmjet kësaj gjëje ne po ndihmojmë ChatGPT-n që të bëhet akoma më i mirë sepse ne japim dhe një input. I themi që kur ChatGPT na jep ne përgjigjen, ne i themi na pëlqen, s'na pëlqen. Në qoftë se ne nuk na pëlqen, ne japim një nga një herë, unë zakonisht e plotësoj këtë kur nuk pëlqen diçka, çfarë nuk më pëlqen. Edhe kjo është një mënyrë se si inteligjenca artificiale përforcohet ose saktësohet. Do të thënë me inputin e të gjithë përdorusave të cilët e përdorin. Pse ajo është e trajnuar deri në një far pike, deri në këtë moment, edhe po ta vësh re faktikisht nga momenti që u hap ChatGPT-ja në fillim e deri sot ka goxha përmirësim. Po ta imagjinojmë që ky është fillimi. Do të thënë imagjinojmë që ky është fillimi i një modeli open source, ta quajmë, që të gjithë ne po kontribuojmë me miliona miliona njerëz për të përmirësuar këtë sistem AI. Inteligjenca artificiale. Se çfarë është inteligjenca artificiale? Është kujtesa e të bërit diçka në mënyrë më të mirë të mundshme. Kujtesa të bëri diçka në mënyrë më të mirë mundshme. Bukur, bukur. Edhe nëse për shembull Eri është po shkojmë të shembulli avokati më i mirë që ekziston në Shqipëri, unë marr njohurinë e Erit dhe e përdor atë në Shpërndaj gjithë. për tani imagjino pak sikur se tani po shkoj pak më thënë në secilën fushë të mundshme. Në secilën fushë të mundshme. Ti merr njohurinë e të gjithë njerëzve më të mirë e zbaton këtë njohuri në një sistem të vetëm. Edhe sa herë që të ketë njohuri shtesë që mund të shtohet këtij sistemi, këtij aksesi të bazë, i shtohet dhe e merr e gjithë bota në mënyrë automatike dhe të menjëhershme. Po të flasim pak të kundërtën e kësaj. Nëse kjo njohuria është e gabuar, Dizinformim. disinformim, po jo vetëm disinformim, sepse disinformimi sjell shumë pasoja të tjera pastaj. Po. Që janë do të thuash. Nëse ne kemi një rast ku duhet marrë një vendim i rëndësishëm, edhe ja kemi lejuar robotit këtë tashmë për ta bërë AI. Po pra, Elon Musk u kishte thënë që në 2030-ën presidenti i Amerikës të jetë AI. Si lezetshëm. Shpikë të gjëra, bën të gjëra. Imagjino tani sikur ja ta marrim këtë si shembull që presidenti i Amerikës është AI do marrë vendime në luftën me lidhje me Izraelin dhe Iranin. Israeli Okay? dhe Iranin. Imagjinoni sikur ky sistem, ta imagjinojmë sikur të hakohet ky ti japin informacione të rreme. Uf, Okay? pa. Edhe çfarë do ndodhi me këtë sistem? Presidenti. Do marrë një vendim që do jetë, më thënë, komplet jashtë realitetit. Pra, se është i pa besushëm, pa?
Komplet. Okay. Si puna e George Bushi që u disinformua për punën Bën zërin e bën i bën hatan. e kështë Ja, mirë, çiko, pyetja ime është ku është tani kjo puna e klonimit tek trajnimi Vasilacit, kur mjeshtro biznesin para 2-3 ditësh, ishte një foljes që foli gëgja për inteligencë artificiale dhe u bë një pyetje që a mund ta klonoj veten? Do vi moment. Më thënë, imagino tani, kemi ChatGPT-n që është, si tu është në filleset e saj, është primitiv, është shumë primitiv. Okay? Dhe ajo që flitet është që diskutohet është që se çfarë është inteligjenca artificiale? Është koshienca, njohuria, e njohuria jonë, e njerëzve. Po imagjino pak sikur koshienca dhe subkoshienca e secilit individ të mund të merret edhe të vendoset në një device. Okay. Atëherë po flasim pak për atë që ne jemi me ndjenja, me mendime, në mënyrën e të menduarit, mënyrën e vepruarit, sepse ne kemi si njerëz kemi atë ton mënyrën tonë unike. Si fola, për shkakun flas me duar, do të thënë edhe flas me dhe kjo të merret edhe të jetë një identike e jon, okay, në një pajisje, në një robot. Por gjithashtu flitet pak dhe nga aspekti biologjik. Biologjik që ke parasysh organet tona, shumë si zemra, si çdo gjë të printohet dhe të jetë në mënyrë më thënë të jenë të zvendësueshme. Po, disa janë të zëvendësueshme, jo. Për momentin nuk kemi për shkakun që të vendoset zemra. Bëjmë një zemër tjetër, ose që ja, Po. marim nga Do i organizëm zemrën edhe qëjmë një organizëm. Okej. të thënë tani bëhet fjalë që, do të thënë, nëpërmjet ADN-s ton, ne mund të krijojmë organet. Dhe ne mund të krijojmë po kjo është pjesa e mjekësisë, do të thënë që domethënë biologjizëm, sepse janë dy aspekte, është aspekti biologjik i klonimit dhe aspekti robotik, domethënë. Sepse Po. nga aspekti biologjik është që ne siç jemi të klonohemi. Kurse robotik është që merret koshienca jonë, subkoshienca dhe koshienca dhe vendoset në një robot. Edhe u planove në mënyrë robotike. Po, si puna e asaj çipit, domethënë është para disa muaj që vendos qipi i parë në kokën e disa njerëzve në Starlink, nëse Po, këtë sa lindu në Elon Musk, dhe Elon pysi Musk. për të. Qa bën kjo Star, në më thënë kjo qipi, është që vendoset, imagino tani si kur Një e ka vënd të vetëm tani për momentën, e? po një thuhet po. Një thuhet, se di. Imagjino tani sikur njohuria më e mirë e gjithë botës, më çdo gjë që ka të bëjë, vendoset në atë chip edhe në kokën tënde ose në kokën time. Tani ti je guzhinieri më i mirë në botë, je ushtari më i mirë në botë, je shkencëtari më i mirë në botë, je Doktor fermieri më i më i mirë në mirë. botë, doktori më i mirë, sepse i ke të gjitha informacionet. Edhe çfarë ndodh? Krijon kolaps. Tani varet se është e gjitha ti qëllimi. Qofse ti ke qëllime të mira, ti e bekon këtë shoqëri, e ndihmon. Po qofse ti ke qëllime të këqija, ti e shkatron. Pra lufta kalon në një nivel tjetër, tash janë gjithë shumë të mirë, edhe Lufta kalon pastaj se si unë t'ja heq një urinë këtij personit. pa pra, dhe fillon lufta që ja, se kësa me në njërë Dhe, më thënë ti atë qipin, a qipi është njohuria, apo jo? Qëfar e bën njëri një të fuqishëm? Njohuria. njohuria.
Aftësia. Po. Okay? Tani këtë aftësi një uri, ti e merr me një çip e vendos në kokë edhe e ke aty. Nuk të desh për të lexuar libra, nuk të desh, do të thonë, koha jote reduktohet në zero për të marrë këtë njohurinë. Po, bëjmë kështu vetëm shkarkim, copy U paste. shkarkua njohuria këtu, edhe tani ti e ke atë. Po, pastaj s'ka më gëzim, pastaj s'ka më se kur ne vëmë semi gjë tre, natyra jon, aty çati çik dopamin edhe ne kënaqemi edhe shijojmë çik. Pastaj është tjetër nivel, sepse ti e ke njohurin, ti nuk më synon për arritje, do më ti do synosh për gjërat të tjera, që janë okej, okay, qëfar më, unë e kam këtë, qa do bëjon me këtë gjë? Më dhe në qofë se, pastaj varet nga prirja jote, më dhe qëfar prirje ke ti me, do më thënë, ku do ta... Kalon nivelin, kalon lufta në një nivel tjetër pastaj që janë ato si ato që kemi parë në filma, super ushtarët që janë shpejt shumë. Lufta është një aspekt. Por aspekti i tjerë pse është mjekësia. Do kesh doktor fantastik. Do rritet koha njerëzimit, Doktor. jetëgjatësia njeriut. Po. Më thënë, brënda brezit ton, më thënë, nesh, dhe më thënë, ne do shikojmë që njerëzit do jetojnë mbi, mesatare, mbi 100-120 vjetë. No. Mos themë shumë. Vetëm si pasoj kësajt. Po. Pra Bill Gatesin dhe e kemi 120 vjetë, ne? Bill Pa të Gates. si. Se Elon si? Musk-in. Gjermas më po e po njërë. Po, a i me të kalë. Wow, po kështë e thejse shumë e forë. Pra do rritet e gjëtësia e njëriut. 120 vjeç. Edhe do punoj mirë, se është ideja që ti jesh mirë. Po, ti do punë, po të kej, do jesh topti nga shëndeti. Qa do kesh ti? Do kesh mundësi që tu prish zemra, vendosi zemrë të re. Ti vetëm po vdi, do më thënë vdekjet, në atë pikë do jenë më shumë nga aventurat ose nga aksidentet. Edhe pastaj kalojmë në një nivel pa vdekshmëria. Atë, qëpse arrina, do më thënë, do duhet kopra, do duhet një, do duhet një 200 vjetë tjera, do më thënë, që të arrit ajo. Ose, do të thënë sepse duhet që të, do të thënë, ajo që do duhet bëj shkenca mjekësore është që të rigjalloj qelizat. Që më shumë të ngjallen se sa të vdesin, thënë, që të arrihet ajo pik, ajo fazë. Por që momenti që bëhet zemra, do të thënë merret një pik ADN-je jote dhe bëhet zemra, bëhet çfarë lloj organi, ne jemi në atë fazë, do jemi shumë afër në atë fazë. Edhe produktiviteti do, më thënë, ne kemi parë për një periudhë 100 vjeçare që një ferm, më thënë, me 100 hektar për shkakun në SBA, në Kanada, menaxhohet nga me tre veta. Wow, po, se i bën gjitha robotët, pa të jetë. Robotët, makineri. Njëshim edhe të fabrika e Elbarit, të fabrika Vasilit, që tre veta ishtë ata dhe bënin gjithë birat në Elbar, gjithë Shqiprinë, gjithë botët. Në Po. Po. Kjo automatizimi e shumë i lartë. na u deshin 100 vjet për të arritur këtë gjë. Po. Okej. Okay. Tani, për 100 vit të tjerë, domethënë, imagjino çfarë do ndodhi. Domethënë, ne jemi 2024, çfarë do ndodhi në 2124? I ke shumë Domethënë që do punoj me val pasaj do punoj me kështu për ajo që shikoj unë, Eri, është që njerëzit do e kenë strehimin, ushqimin, shëndetësinë, to që janë shpenzimet më të mëdha, do i kenë falas. Oh. Ajo që qeverit do bëjnë, sepse që po ndodhë është që njerëzit nuk po bëjnë më fëmijë. Më Kështu. thënë, po bëjnë, po reduktohet. Në Europën perëndimore, si në SBA, kudo, këto vëndet edhe po shkon edhe ne në këto vëndet e varfër, fatikisht, si në Kinë, si në Indi, si në... edhe çfarë do bëjnë qeverisë për të tërhequr njerëzit, sepse du një ekonomi do njerëz për të qenë në rritje, për të qenë në
për të mbajtur, sepse qeveria, do të thonë shteti duhet ta mbajë veten, si e mban me njerëz duke u shpenzuar. Njërës vital. Edhe çfarë do bëjnë këto? Këto do krijojnë kështu lloj incentivash që një shtet të ketë një lloj komoditeti që të tërheqë njerëzit. Do të thonë njerëzit që të kenë vitalitet në këtë ekonomi. Gjallëri, jetë. Edhe duke përfshirë, duke futur robotikën si në mjekësi, do më thënë operacion dhe bëngë nga robot. Së pjamë një përqis. Përqis, do më thënë. Me të prej zemrën e i, me të bo bypassin robotit. Po, po ti ke tani për shumë operacionet në disa organe, bëjnë gjysëm robot, gjysëm, më thënë robot, po që e shikon një doktor për momentin. Ti Që ke që tani. shikon një doktor po në grafik në që lua ato tela gjëra. Po, Ai po. kur bër Është një bota po shkon, un jam shumë optimist që gjërat do jenë shumë herë më të bukura, më të mira, më të lehta për ne. Sigurisht lufra do jenë pjesë se nuk ka ku shkon kjo bota luftra, po avancime do ketë. Më thënë, dhe kjo inteligjencë artificiale që ne jemi thjesht në fillimet e saj. Dhe unë si individ nuk e kam problem nëse më merret informacion mua. Pse? Sepse jam duke kontribuar në njohurinë e përgjithshme të përmirësuarit këtë inteligjencë që do na japin përfitime të gjithë ne. Okay, sa u futëm në një botë tashi që jam të mendu tashi 120 vjetë, pa vdekshmëri, dhe gjërat të bukra. Shiko, a mundet do të që, pra të klonoj veten, është një opcion që mund të ndodhë. Mund të ndodhë. Për momentin akoma, më thënë, teorikisht, sot flitet se si mund bëhet, po praktikisht nuk jemi atje akoma. Me shpik chat GPT me shpik i chat GPT tjetër. Junior. Mund ta bësh ti për shkakun që të kalojmë te tema e biznesit, se si mund ta. Për shkakun ka po, kë shumë biznese kanë nevojë, do të them sa kja shtetit ka, kja shtetit po, në Europë, në Amerikë, që shërbimin e klientit e bën robotit. Po, gjithë shumë e thjeshtë. Si realizohet, si mund ta bëj biznesi që ta organizojë këtë gjë? Tani, janë modele të gatshme që ekzistojnë, që janë falas. Okay? Modele të cilat janë të trajnuara për shërbimin dhe klientit. Okay? Edhe këto modelet, më thëmë, do duhet të trajnosh pak vetë, që kjo modeli të kuptoj mirë biznesin, logikin e biznesit tënë. Më thënë, këtë modelin ti e trajnon, dhe mënyrën se si trajnohet modeli është që ti, si që më shpjegon mua, se qëfar biznesi i e, qëfar bën, kështu dhe ta trajnosh edhe modelin, duke i shkruar një dokument, duke e uploaduar këtë dokument tek modeli, edhe i bën pyetje modelit, edhe i akten ti përgjigjen. Kjo është pjesa e trajnimit të modelit. Edhe modeli ka një sër pyetjesh që më thon që ti i ke bërë pyetjen edhe i ke kthyer përgjigjen. Edhe modeli e ka një ide se si ti përgjigjet një pyetje. Po, ti thua ka modele faljas për këtë gjë. Ku mund t'i gjejmë ne këto? Se shumica nuk din t'i gjejnë ose nuk janë në e din që kjo ekziston. Po, tani duhet jesh i fushës, po janë për shembull, mund të shkoni në GitHub. GitHub është një vend ku depozitohen kode programimi. Po mirë, një person që e ushtron këtë gjë, pra këtë shërbim,
Mund të sugjerosh dikë ose nuk e di a e bën ti që në qoftë se biznesi kërkon që të implementoj këtë modelin falas, tek biznesi ti. Ti ta ndihmosh ose kundrejt patjetër pagesës, por ta ofrosh si shërbim sepse nuk janë gjithë IT ose gjithë Po. Çiko, firma. më thon, pjesa më e kushtueshme nuk është modeli, ja? Pjesa e kushtueshme është trajnimi i modelit. Trajnimi modelit, po, implementimi. Trajnimi dhe implementimi i tij në website apo në platformë. Se nëse ti do të ke një website dhe të vinë njerëz bëjnë pyetje për një Po, produkt apo diçka. unë tash po finalizoj website-in tim edhe e kam nevojë këtë gjë. Po, edhe ti tashmë ke parë se çfarë pyetjesh kanë njerëzit. Po, e di E ti. di, e di. Edhe ti sigurisht e di përgjigjen, kështu që pyetje përgjigje, ke një listë azëm 50 pyetjesh, 50 përgjigje, trajnon modelin, edhe në bazë të këtyre modeli e di tani se si ti përgjigjet A klientëve. kushton shumë? Ke informacion? Kushton shumë si kohë edhe si para? Nuk kushton shumë, nuk kushton shumë. Do të thënë kjo trajnimi i modelit mund të jetë 2-3 ditë punë. 2-3 ditë punë, 2-3 okay. ditë, edhe implementimi i saj është disa orë. Do të thënë ta zë maksimumi është 4 ditë maksimumi që mund shkoj. Do të thënë kjo gjë në varësi, do të thënë se vërsi se kë merrni, po ka plot, si tu është, më thonë, sigurisht unë mund të bëj këtë gjë, por këto janë gjëra, si tu është të vogla që ne nuk para merrni, por bëjmë për, i bëjmë herë pas here, por në qofë se ju keni një mik, diçka që është një zhvillues, software, që është marrë me këtë punë, mund ta bëj, sepse nuk është një punë shumë e madhe, nuk të ha shumë punë, më thënë, edhe kjo gjë nuk është se ka një mirëmbajtje të madhe, pa si e implementon. Kështu që, E përsi sa punë të për website dhe bënë, dhe njërën ka i shko, do shtosh të qka, do bërsh, ndoshtë ai që të bënë website-in, ai që jo ka bërë website-in, dhe ai mund ta bëj këtë gjë. Okay. Po mirë, atëherë, me qënë se paska gratu gëtë gjako edhe pa tjetër këto diskutimi janë të fusin një gjendje dhe ikën në cionë një kohët. Qëfar mundet, qëfar ofronti, qa shërbimi ofronti që mund të ndimosh biznesin shqiptar edhe në botë, por edhe këtu? Ne merremi me ndërtimin e platformave teknologjike që quhet SaaS, Software as a Service. Ne jemi SAS, si është akronimi SAS? Software as a Service. Software as a Service, okay. Edhe ne merremi, më thonë, nga pjesa e idejimit, që e quajmë konceptualizimin e idesë, ndërtimin e një dizajni të detajuar, që është prototipi, ndërtimi i prototipit, që është i softwareit, pastaj shkojmë në mirëmbajtje, përmirësime, dhe zakonisht shumica e platformave që ne ndërtojmë janë për kompani të cilat nuk kanë një departament teknologjie dhe ne bëjmë departamenti i teknologjisë për ta. Okay. Edhe për shembull ky shërbimi i yt si mund ta ndihmoj biznesin? Pra çfarë mund të bëj? Për shembull, ke një rast konkret specifik që si ishte dhe si u bë? Po. Një rast, një biznes i vogël në SBA, ky ishte një këshilltar taksash. Ky i këshillonte bizneset se si të paguonin më pak taksa, duke, më thënë, duke implementuar edhe duke kuptuar më shumë më mirë ligjet. Ky garancia e këtij, do të thënë, e bën këtë proces manualisht, duke grumbulluar dokumenta, duke analizuar, duke i dërguar pastaj një raport.
edhe pastaj bën të mirë mbajtjen, i bën të dhe taksat në mënyrë vjetore, në më thëmë, gjdo vit. Ky ishte një këshilltar i biznesit tim në Shqipëri, edhe ne i ndërtuam një platformë ku të gjithë klientët e tij mund të kishin një login, të kishin një account, të uploadonin dokumentat në mënyrë automatike, llogariteshe se sa kursime këta do kishin nëpërmjet strategjisë së këtit këshilltarit të taksave. Edhe kjo dukeshe në dashboard në platformë dhe i gjithë komunikimi bëheshe në platformë. Në këtë mënyrë ne i krijuam atit një destinacion të centralizuar ku komunikimi bëheshe me klientët individ, por edhe me grup, ku gjitha dokumentat ishin aty, dhe në vend që ai të përdorte tre sisteme të ndryshme, ai tashmë përdor vetëm një sistem. Dhe ai është në një pikë tani saqë ai fillon edhe këtë platformë që ne kemi bërë unike për të, ai po fillon dhe po ja ushet kolegëve të tij dhe njerëzve të tij që janë që bëjnë të njëjtin gjë. Në SBA janë 200.000 tax experts. Që ai po fillon që këtë gjë unike që ai bëri për veten e vet, që ne ja ndërtuam atit, që është shumë shumë e nevojshme për të, ai po fillon e ja ushtet të tjerëve. Këtë gjë ne e kemi ndihmuar atë që të jetë jo vetëm një biznes që Pra të uli më tepër kohën e punës vetë, por të hapi dhe një mënyrë tjetër për të gjeneruar para. bravo. Të hapi dy biznese. Atë që ka dhe i paralel tjetër. Interesante. Besoj ti ja ke shitë edhe u pendove se ka sukses si se more më përqindje. Faktikisht, ne jemi departament të teknologjisë, kështu që jemi partnerë aty, dhe më thënë edhe ajo që bëmë ne së bashku ishe që oke, unë ndërtova këtë për ty, me çmimin që ram dakord, edhe ishe ideja ime që edhe shire, shiko, po sikur t'ja ushesim ne këtë, më thënë, këta 200 mijë të tjerë që kjo ishe kërkimi im që unë bëra në... Mirë, atëherë, këti biznesi ti zgjidhe dy probleme kryesore. Problemi i parë është që si të përpunon të informacionin, gjitha të dosi, gjitha të gjëra, edhe klienti ja plëdon vetë edhe s'ka nevoj fare për të ataku. Dhe dyta është që këtë informacion të përpunoj në një kohë shumë shpejt dhe të japi diagnostifikimi, diagnozën në një kohë më të shkurtër. Po një biznes për shembull i cili ka një problem tjetër. Për shembull, problemi që biznesi shqiptar ka është, do thosh ti e dim, po, s'ka staf. Këdo që pyesim, s'ka staf, s'ka staf. Si mund ta ndihmosh ti këtë? Mund të ndihmojmë duke reduktuar punën manuale. Do të thënë, Reduktuar punën manuale. Okay. nëse këti duhet staf për të procesuar punë, për të bërë punë, për të bërë varet, do të ta marrim që është një biznes në Ja, flasim tek shërbimet, tek këto tax experts, jemi shumë mirë këtu, te ky krahasim i jot, dhe ky për shembull dëshiron që të ketë më shumë staf i cili të merret me marketingun, që të merret me shërbimin e klientit, që të merret me vetëm tek pjesa e marketingut, që ky të gjej klient potencial të cilët pra hot leads, që ti ketë të kualifikuar përpara se të lënë takim me këtë zotrin. Si mund ta ndihmosh ti këtë? kjo është një aspekt tjetër që më thënë, ne vim në ndërtojmë platformën që njerëzit që janë të menagjohen brenda platformës pa pasur persona shtesë për t'i menagjuar. Më thënë, por pjesa e të marrit njerëz nga jashtë për t'i sjellën platformë Tjetër biznes pas e është. është tjetër biznes kjo gjë. Kjo është, më thënë, sales and marketing. Ne nuk, ne bëjmë më shumë tek platforma. Më ti sot e njerëzit, që do bësh me këta njerëz? E kuptova. Okej, e kuptova. Në qoftë se për shembull është një kompani që ka shumë flukse telefonatash. Çfarë mund Se të bësh? gjenerojnë.
Këtë gjë mund ta automatizojmë duke instaluar një robot i cili kthen shumicën e përgjigjeve. Telefon? Po. Të robotin telefon? Po, Okay, si? instalojmë. Ajo që mund të bëjmë është që shkon telefonata dhe lidhet me një robot i cili kthen përgjigjet. Që fletë Shqip? Po, dhe shqip mund të flasë, po. Wow, pra kemi një call center robot. Po, patjetër. Kujdes se këtu të zhitë kapëm një pikë shumë thelbësore. Ka shumë persona që kanë shumë telefonata edhe janë në rolin e pricit. Qëfar mund të që ai të jetë një lidh si kualifikuar për ty? Nga sa fillon buxheti? Pra nën 10.000 euro mos vite ty, nën 5.000 euro, nën 100.000 euro, nuk e di se sa funksionon kjo gjëja, po thjesht të orientojmë çik njerëzit që mbase keq kuptohen te kjo pjesë. Po. Shiko, nuk dua të përmend shifra për momentin sepse jemi do të them jemi është ne për shkakun kemi është një aplikacion që kemi nuk po e përmend emrin se por që është live aplikacioni dhe kur bëhet një porosi në atë aplikacion i shko bëj një telefonat, shkon një telefonat restorantit. Dhe restoranti i thotë, dhe kjo është e automatizuar, nuk e bëj unë këtë, nuk e bëj në aplikacion, që restoranti i përgjigjet dhe kompjuteri i thotë, Eri, keni një porosi, ju lutem shkoni tek aplikacioni për ta pranuar këtë porosi. Në Shqipëri është kjo ky biznes? Po, Shqipëri, Shqipëri. U, po fantastike, kjo është një opsion shumë i mirë. Edhe mbyllet, edhe thot faleminderit për edhe e mbyll. Në qoftë se ky nuk e pranon këtë, E merë prapë këtë. merr prapë pas 3 minuta. Pritë që se po bëjë qikë shumë të shusë. Por unë porosis një taksi, mu më merë në telefon 2 minuta për para taksi, 1 minut para ose në të njëtë moment taksi, e thotë qikoj, e kje shoferin aty poshtë. E shi është roboti kjo, apo është ajo asistentja? Jo. Ta kanë shumë, por s'ka në botë. Ta Okay. kanë një call center? Ti mu të zëvëndësosh këtë asistentën? Po. Wow. Po ja, për shumë, unë jam shumë interesu për këtë shërbim, sepse unë kam edhe shumë telefonata, po dhe shumë aplikime. Unë kam bërë një link, edhe i them, shiko, që të flasim bashkë në telefon, ose që të lëmë një orar bashkë, duhet që të dishtë që apë ju, edhe atë ndimoj do të apë jo. Po. Edhe mund të ishte një opcion shumë i mirë kjo puna e call center, që i flasim me robotin, edhe këtë që ta shumë për 10 sekonda, të jathot roboti për qerekore. Po, e ti mund t'i thuash atit, më thuaj emrin, e thodhe, Mirgen, më thuaj mbi emrin, Hoxha, më thuaj numër telefonit, thuaj adresën e emailit, e kjo të vinë të një formë pastaj. Atëherë kjo është super, pra kjo që të zëvendësosh telefonatën është super projekt, Po, fantastik. dhe nuk është të më thënë diçka që bëhet do kone vetë, por nuk është. Sa kohë mund të doj ky lloj shërbimi? Ne këtë e kemi bërë për çështje orësht, të gjithë që se Çështje këtash. orës. Interesante, shiko. Për shembull, dashi dalim tu dashi. Te pjesa dishit. Po sikur të japim lidh sot klientit, atij robotit, edhe ti marri vetëm telefon. Po, e merë. Po. E si vjen turfar, edhe kur i thotë jo klienti, si vjen turfar. I para, as emocione s'ka të gjë. Një shoku im po më thoshte që kishte pasur një problem me linjen, nuk e di, më duket Fly Emirates, nuk e di, nga këto të avionit, se pas gjëja problem, kishte shkaktuar anullin. Edhe ky tash e merr në telefon i irrituar fare, tu e shajtë, tu e po, më ke prish biznesin e ai ishte shumë i sjellshëm, shumë i ëmbël, e qetësoi, e zbuti, e bëri këtë shokun tim nga një nivel shumë i irrituar, e bëri pul fare. Edhe mas 35 minutave telefonat, mbyll telefonatën, direkt automatikisht vjen emaili që faleminderit dhe ky kuptoi që 35 minuta ishte fol me robot, por ky nuk e dinte që ishte robot. Dhe roboti aq shumë ishte përshtatur tonaliteti të këtij, aq psikologu i roboti ishte qetësu, ishte bo. Edhe këtu tash u futa në frikshëm, u bo, thash, po si ta trajnosh robotin që të bindi miletin për diçka të keqe?
Ti vritë ti këtë personin Po edhe kjo për është i kam e depresa që po themi që. atë që fillim po. Po është, më thënë, për çfarë qëllimi është dhe përdorësh këtë njohuri, këtë fuqi që ke, dhe përdorësh për të bërë mirë o për të bërë keq. Edhe ne si njerëz, do të thënë ti ke Nën Terezën, ke dhe Stalinin, Hitlerin. Nën Tereza gjithçka që ajo kishte e përdori për mirë. E tjetri. Tjetër, e përdorim për një tjetër, për një lloj natyre tjetër të mire. Good, good. Por Shumë. që ka mundësi plot, domethënë bizneset që ti je inovat, domethënë që ti je i kohës, që ti shkosh përpara, duhet të implementosh teknologji, sepse nuk domethënë ke kostot e mëdha sot e kësaj dite. Po, pare se Kostot ti e mëdha. mund ta trajnosh, ta motivosh. Po. Ti thua se Edhe ti e ke mbrar. për diçka që është shumë e thjeshtë, call center, domethënë është Vodafoni të bën një punë Po, Vodafone po, më më thënë, shumica e call center të Vodafone mund të, shumë thjesht mund të, shumica e pyetjeve dhe njerëzve që kanë, shumë thjesht mund të kthehen përgjigje me robot. Sepse çfarë bën roboti? Unë marr telefon me numrin tim, marr Vodafonin, roboti e njeh komplet profilin tim. E njeh komplet dhe thotë çfarë njef kur mund marr telefon, njef se kush jam, sa kam pa paguar ose sa kam për Në të paguar, sa. bani di gjithë, kë ke Ai burë, kë ke grupë, kë ke e kanë. është sistem që futet sistem, punë sekonda është e merr, me një thirrje ka. Un thras informacionet e Mirgenit, i marr, i kam këtu, okay. Po Wow. merr Mirgenit. Ça do ti vëlla? Wow. Edhe kë përgjigje, un sipas un gjithashtu di dhe të gjitha shërbimet që ka Vodafone, çdo gjë. Dhe këtë përgjigje në bazë të pyetjeve që Ne burger, call center, ta se zëmëtoj, a i roboti call center, dhe është imediate, duhet lëmë një takim për këtë bashkë. Sa të ha. bëjmë këtë intervistën, jam shumë, unë jam i pari që jam shumë interesuar, unë edhe disa nga klientët që unë kam në menaxhim, që kam, se da unë punoj këshu me partneritet, që unë japë, se ne të dujemi një të industri, ti e të kryon programin në A Done For You program, edhe unë e kam a Done For You coaching program. E kam personalizuar. Kështu që me këtë gjë mund të na ndihmoj shumë në pjesën e gjenerimit të lidhave të telefonatave, lidhave të kualifikuar Po. për biznesin. Mirë, bukur, doli diçka shumë fantastike. Imagjino Eri, nëse është diçka që bëhet në mënyrë manuale e përsëritur, kjo gjë mund të zvendësohet me robot. Me robot komplet, po, e trajnon atë e bën, të nami. Manuale përsëritur, ki para së këto dy gjëra, është manuale dhe përsëritet, të njëjta gjë. Unë mund të bëjmë edhe afiliati jos, pra në shitin e këti produkti, këti shërbimi që njerëzit kanë shumë nevojë. Po e bën një herë këtë sistem, pastaj çdo biznes i ri do trajnohet sipas atij biznesit, sepse çdo gjë është unike, domethënë e trajnon atë për disa orë ose ditë, varësisht të kompleksitetit, edhe pastaj bëhet ajo, shitet pa. Ti e qëtë thjeshtë, sepse normalisht është si punë e-maili. Bërë automation e-mailit, që e do, kur e do, ti thjeshtë e bërë në një nivel më të lartë dhe më këshu. Okay, good, perfect. Ej, mirë, për para se ta mbyllim, ka ndë një pyti që, këtu ka shumë pyti me të drejtën, por nuk duat sepse japin shumë, marrin shumë kohë. Ka ndë një mënyrë si mund të gjenë, apo ka ndë një pyti që unë lash pa ju përgjigjur? Që doje ta thoje dhe nuk të lash kohën tënde. Faktikisht folëm, ka shumë gjëra domethënë për këtë gjë që un jam të ardhmen e shikoj me optimizëm shumë të madh dhe mos keni frik nga AI, sepse punja e fundit është një buton që mund të fiket, kontrollohet nga njerëzit. Është si puna e bombës atomike, por që më e rrezikshme se bomba atomike, që kontrollohet nga njerëzit. Mos kemi frikë nga AI. Kjo është thirrja jote dhe ajo mbyllja jote. Good. Mos kemi frikë nga AI. Ne, s'ka një gjë për të pasur. Drogjë. Po, Yeah. jo,
Edhe ka shumë, si thua, mendime, njerëzit janë të friksuar Okay. ajo zvendësimi. Njerëzit mendojnë që do zvendësohemi nga AI. Tani, kjo është pyetja finale për ta mbyllur, edhe mbas kësaj do përshëndetemi dhe ta mbyllim. Mund të bëjmë një demonstrim, për shembull, ta pyesim me AI-n, a do ketë luftë të tretë botërore? Çfarë mendimi ka? Bërini këto përgjigje. Që di se që a thotej, më mirë mos ta pysim, se në kapin e identifikojnë kështu si terrorista. Ja ta futa mund të chat GPT, ja? Okay. Mund ta bësh kështu me share screen, apo diçka, ta shohim. Ja ta bën tani. Shumë luftra po shohim që po ndizën, edhe thjesht me qenë sigur, do më të thëmë. Po janë teatrë, veri janë teatrë. Janë teatrë, eh? Po pra më thanë edhe mu këtë gjë, njëri e hëllë, tjetëri e presë. Edhe o, luftë! Po teatrë pur, ti tani do të dërgosh 320 raketa. Do ta njoftosh armikun që po të dërgoj on dy. E shikoj se janë këto koordinata. Njështë i dhënë dhe barkodin, numrin e servisit. E burë, e janë tona medjave, medjave, interpretimi. Mediat janë... Okej, tani qa piti do i bëjmë? Atëherë, a do ketë luftë të tretë botërore? Do i bëjmë Shqipë për në anglisht? Shqipër e Shqipë, Shqipër e... Po kujtë se është një YouTube, A do ketë luftë të tretë botërore? botërore. Një kam shujtë? Mire kësë këtë. A, E dhe... të, po së okej. Pyetja juaj, nëse do ketë luftë të tretë botërore, shumë rëndësishme dhe shqetësuese. Asnjë nga modelet nuk mund të thotë me siguri. Megjithatë, shumica ndërkombëtar përqendrohet para ndalimit. Nuk jam mban. Jam mban. Për shembull, një ndër rregullat që kjo ka është që nuk të bën dot pyetje. Ne të vazhdojnë të punojnë, pra nuk të jep kështu. Ta pyesim për shkak kush më fort, Rusia apo Amerika? Nëse Rusia dhe Amerika shkojnë në luftë me njëra tjetrën, kush do fitoj? Ha? Pare, fix. Një konflikt ushtarak i drejtë për drejtë midis Shteteve të Bashkuara dhe Rusisë do të ishte shumë i rëndë dhe me pasoja të Parashikues, më? parashikueshme të dyja palët, si dhe në pjesën tjetër të botës. Asnjëra nuk do të fitonte në kuptimin tradicional, pasi pasojat e një lufte të tillë do të ishin shkatërruese për të dyja shtetet, ekonomitë globale dhe stabilitetin ndërkombëtar. Shtetet Bashkuara, Rusia janë fuqitë për ta marrë në të mëdha, në arsenal të mëdha që mund të shkaktojnë dëm kolosale dhe humbi të jetës njerëzore në një shkallë të paimagjinueshme. Për këtë arsye, ato kanë sisteme të ndërlikuara të kontrollit të armëve dhe masa të ndërsjellta të sigurisë për të parandaluar një luftë të hapur. Diplomacia dhe dialogu mbeten etik për të Pra, shkuar. shumë kështu, tamam si analitik, tamam njëri dhe vëzëm. Pra nuk të thot, as po as jo, shumë diplomat. Po sepse e ta thot e që dojtë shkatruzim për të dyja, më thëmë, Po pra, pro nuk do ketë proktim, fitus. s'ka Nuk do fitus. ketë. Nuk do ketë fitus. Se të dyja dojnë të shfarosura. Dhe marrin pumpa. Zakonisht këto kur bëjnë luftë e bëjnë Evropë, nuk e bëjnë në tyre. Po, me kështu. Stadiumi është këni, nuk është ani. Ato ka nga 200 vjetë, 300 vjetë, 3000 vjetë në tesa dhe si lu njëri. Ej, Ja, bu. ta bëj një pyetje për Shqipërinë. Nëse Shqipëria dhe Serbia shkojnë në luftë, kush ka si të dali më Po mirë? Kosova, se Shqipëria s'ma do mene që të futet një herë në luftë në Serbinë, Kosova. E bom që të politike.
Jo, a ky konflikt. Bo, po menot. Po më nëllë, s'ka. U bë konfuz tash. Okay, so existenciale tek sa e sa. A tani këtu të ajo. Në Serbia ka më të shozat, po treguesi i vetëm, nuk është ky treguesi i vetëm, janë ndërkombëtarët, po pra ne thashëm. E për shikon si janë lezionë, do më thënë, ka një uri që është... Një pjekur fare, do më thënë, si me folë me një politikan. Një shumë gjeopolitikë, do më thënë, Oh, geopolitika. Ja, fa, gjatë. Prapë edhe këtë e paskat vetën, të asnjëra palën të vetën dhe. po. E zgjidhje paqësore. Nuk është, do të thënë, është i trajnuar sistem që mos të jetë agresiv dhe negativ, por që të jetë të synojë paqe, të synojë të mirën. Është trajnuar për shkak, nëse ti bën një pyetje tani, më tregosh si bëhet bomba përthamore, nuk E, ka lërë problem. atë, mos e bëja. Se e di që ta jep. Nëse e pysim atë, të këthem përgjigje? Jo, sta jetë. Pra e sta këthem përgjigje. Po, unë e kam bërë për shumë, a ka zotë, dhe më ka sënë, shko, këshilon, një këshiltarë, feje, dhe përgjigje, njëra, këshu, e ndi, këshu, dhe thënë, shumë, këshu, neutral. Kujdesme, jam është trajnuar që tjetë kujdesme në aspekte sentimentale, në aspekte dhe këto gjërë dhe rezikshme. Mos të qenë njerëzit për një vetë vrasje, ose më një depresion, ose më një gjithë. Po. Okej, mirë. Mirgen, falenderoj shumë për intervistën. Më shumë sa gjëra të reja, sidomos ky e fundit fare, ky shërbim i yt fantastik që besoj se shumë biznese do ke nevojë. Nuk e di ti inshallah do ketë ndurim njëri që ta dëgjoj deri në fund. Unë do bëj çmos që ta çoj distancën e produksionit që ta presi atë pjesën e dytë të fundit. Dhe pse jo të ndihmojmë bizneset të përmirësohen, do të thotë qëllimi i misioni im është që të përmirësoj bizneset në mënyrë se si bëjnë biznes, që të fitojnë më shumë dhe të lodhen më pak, sepse përgjithsisht këto stresojnë themeluesit e biznesit, pronarët e biznesit, stresohen më shumë sa vjen gjatë gjithë kohës në punë, shtohet më shumë punë, shtohet më shumë punë, shtohet më shumë punë, edhe atë 2 lekë që fitojnë nuk e shijojnë dot. S'kan kohë, edhe janë full. Edhe këto gjëra, sidomos kjo pjesa e AI-t ose teknologjisë, mendon që ka shumë zgjidhje. Unë jam i parimit shumë trajner thon, puno 10 herë, puno 10 herë, 10 herë, më shumë që të kapësh rezultatin, them, yes, puno 10 herë më shumë, po puno 10 herë më zgjuar, domethënë vrit më shumë mendjen se sa të punosh lili topit edhe shko luft. Mirë, edhe njerë falim derit edhe mirë pafshim. Në të rejtë në pashme, gjithë mirë.